Mirdita, mirë se vini në Euronews Albania. Unë jam Eksiola Sheu dhe bashk do t'jemi në këtë hapësirë informative për t'ju njohur me të rejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota deri në orën 15. Një ditë pasi deputetët mbështetës të Lulzim Bashës u mblodhën në një takim në një nga lokalet e kryeqytetit, sot kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka thirrur në Selim Luk kryesin. Mbledhja vjen për paranisje së sesionit të ri parlamentar dhe pritet të diskutohet për aksionin e ri politik të kësaj force politike. Në këto momente do të shkojmë me pamje të drejtë për drejta në Partinë Demokratike, aty ku do të mbahet edhe kryesia e kësaj force politike e thirrur nga kryetari i saj Sali Berisha. Në komunikim të drejtë për drejtë është gazetaria jon Dorina Halili. Dorina, përshëndetje, kanë mbritur antarët e kryesisë Partisë Demokratike dhe kryetari i saj në Selim Blu? Përshëndetje Eksiola, me afrimin e sesionit të ri parlamentar ka nisur edhe takimet më të shpeshta mes demokratëve në strukturat e kësaj partie, edhe pak minuta na ndajnë nga nisja e takimit të kryesisë së Partisë Demokratike, e thirrur kjo nga kryetari i kësaj partie zoti Sali Berisha për të diskutuar pikërisht nisjen e sesionit të ri parlamentar dhe veprimet politike që kjo parti do duhet të ndërmarrë në këtë nisje të sesionit parlamentar, po ashtu kemi mësuar se në temat e diskutimit ndër të tjera do të caktohen edhe grupet e punës që do të shpërndahen nëpër zona për të organizuar kështu dhe strukturat e Partisë Demokratike, po ashtu do të miratohen edhe sekretarët politik për disa nga degët e Partisë Demokratike. Duhet thënë Eksiola se ky takim vjen pas një takimi informal që kreu i grupit parlamentar zoti Ali Beja i bëri ditën e djeshme, në fakt deri në orët e mesnatës, me mbështetës të tij për të diskutuar kështu edhe veprimet që do duhet të ndërmarrin. Në fakt është diskutuar gjatë kësaj kohe për një rikthim të zotit Basha, por nuk ka të specifikuar mekanizmat që zoti Basha do përdor për rikthimin e tij në Partinë Demokratike nëse pra aludimet janë të vërteta. Ndërkohë nga ana tjetër pritet që të kemi zhvillime në Partinë Demokratike me nisjen e vjeshtës, ashtu sikurse edhe zoti Berisha ka deklaruar edhe më herët, ka paraqitur protesta, ai ka cilësuar në fakt vjeshtën si nisjen e pranverës së protestave. Mbetet për të parë në fakt edhe ky takim i ditës së sotme. Edhe pak minuta na ndajnë nga ky takim ku do të jetë zoti Berisha po ashtu antarët e kryesisë, të cilët do të mbajnë fjalën e tyre për të bërë edhe më shumë të ditur agjendën e ditës së sotme. Mirë Dorina, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Selia Blu. Ne jemi në pritje të mbledhjes së kryesisë. Është njoftuar nga zyra e shtypit të kësaj force politike se fjala e para, ajo e kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha do të jetë e hapur për media dhe pritet që nga momenti në moment të nisë edhe fjalën e tij zoti Berisha në kryesinë e Partisë Demokratike. Është mbledhja e parë përpara sesionit të ri parlamentar. Ditën e nesërme do të ketë një konferencë kryetarësh e cila do t'i paraprijë edhe sesionin të ri parlamentar, ku do të caktohet edhe agenda dhe kalendari i punimeve edhe për gjitha nismat e reja të cilat forcat politike kanë depozituar në kryesinë e kuvendit.